Listë rezultatit të primareve, Bohojsa Liberisha duke bërë të qartë se nuk ndërmer as një hapas nga procesi për zgjedhje së kandidatve për krye bashkjak. Qëndrimi i tij hedh poshtë edhe zëra që flisin për një dakordsi të gjetur në tryezën festive të demokratve, të pak ditëve më parë, për të dalë në zgjedhje me disa kandidat jashtë primareve. Jashtë primareve, unë nuk njof praktik tjetër. Jo, them, nuk njof praktik tjetër, jashtë primareve. Se që mendojnë, por ne kemi përcaktime, unë kam respekt për zotin Gjeran Mziu, pa diskutim, dhe për çdo njëri tjetër, por jashtë primareve, unë nuk njoh praktik tjetër. Një vit më parë, Berisha u zotua se do të bashkonte të PD-n si në bazë edhe në grup parlamentar, por kjo nuk u arrit plotësisht dhe krye demokrati tregoi arsyet, kur u pyet nga dy CNN. Është që Rama arriti të akaparoj kreu në opozitës, pseudo-opozitës, se është bura ka prarë kreun, kjo është, dhe e vazhdojnë të ketë rrethin e ti që e paraqetë si opozit. Por këto nuk kanë pengu dhe nuk pengojnë opozitën tjetë fitimtare. Në konferencën e fund vitit, Berisha bërë një bilans të situatës politike në vënd, ku krye fjalë kishte akuzat në majorancës për korupcion dhe rikthimin e opozitës e vërtet. Viti 2022 ishte viti i varfrimit më të shpejt të lemeritshëm të shqiptarve, si viti i rivendosjes së monizmit të plot në Shqipëri. Viti 2022 do të skalitet në muret e kohës si viti i opozitës shqiptare. Shkatrimi i sistemit të drejtësisë ishte një tjetër dështim, sipas tij, për të cilin bëri përgjegjës edhe SPAK, që për Berishën është kthyer në një prokurori të Partisë Socialiste.